Ha, më duket më rrita, bre. Ha. Ha. Se e pas kanë qitë këtë farë. Qa ko ka me t'ju nrezë dikujn në rrëzak shpinës. Vavë. Me të lonë drejt. Ha. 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 Opa. Opa, Libeq. Ta kalosh? A je, a si je? Si je, si je? A muj dole? Erdha ka dal. Hajde, hajde. A i një kësajt? Do, po e, do, jo e. Hajde. Da, thë ka do. Qe, qe, se diçka jam për zdrejot që të... E, U po rrini? Po, që të në salon. Që, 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 që. Hë. E, ta kalosh, bre. Hajde ka dole. Që të do gri, a? Qa ty drejt? Se s'me di ju në kuvesh. Ja ke pikota. Eu, eu. Jepja baci biq. Ka, mirë. U, mirë se erdhe. Ta kalosh ju gjini? Mirë jem. A jeni mirë? Krejt. Qa po bënja, qa po vynja? Qështu në pushim tash. Qysh po kalon Kosovë? Mirë, mirë, ti? Ty bënam bre. Krejt, ata rabe vete. Po vallaj që është dy Allahun jo met vetëm bre bat që është poshtë e përpjetë, tu më nuk ka pak. A po më ndel hiq bile? Aj po bre, po dal pa i vallaj su met me dal kërkun po. Unë erdha pak me punë ta kalosh. Hajde halikuft. Se i meta dje se qashtu dy qysh na met. Lulës edhe një 250 euro e meta. Që e ja jep, thuj bali bec, ma si s'ka ka këtu, s'po di tash a vjena. Për çka këtu 250 euro? A s'ka kallzu heqa? Ja, s'po di për çka bile. Po qëre, na qëso jena, se unë mas jem miftjas lejo met adim pa grue. Po? E me lule një jem të folë që aty se, ka gjamotin pa të pilqy ajo vjehrra jote, mi ka tesha. Mhm. Unë e lulës, vjehrra jote. Po, po, po. E tash ajo po mënohet me pru pi Gjermanie, ka, po thet, e, me ja bo dyqysh, me ja lidh kryt kësaj farë pune. Me ty me bo bashkë mi ka teshna? Po de? Po jo, ma baci besh. Ajo pas ka bo hajgare diçka me ty se, ajo mati u martu. Po shumë martu bre, të kalosh që e të folë. Nana Lulës u martu atje në Gjermani që 7-8 muj. Po ti, djallë, ka dole se diçka sa puna mirë që do. Mos je të harru ka pleqnia. Jo, jo, s'jam të harru, në shumë i kfjellët jam. Po nuk po di a jem të folë për të njëjtin njëra, ja sa nona i ka kjo lula, bre bac. Veç një e ka. Veç një. Po. Ti sa vjehrra i kije? Një. Qa ta do më thonë? Nanën e Lulës. E qa ka bo këtë Gjermani? Ajo martu mëre bali beqa, s'ka kallzu Lulja heqa? Po s'ma të kallzune me kjo që sa është të më thonë, të mënu me pru nonën ka për më zatet me mue. E që të parët për çka tash? Po dje më zatet të më parë ka dha 750 se i lypi një mish met në aeroport, tha ajo, i ka i ka aeroplane me janë nxirë tjetërën bilete, nuk i po ta këtë, i thash t'ja bi t'ja bëj një mi. Po jo mëre bali beq, pas kanë bo hajgare me ty qëfar. Ajo martu që 7-8 muj, tash ndoshta edhe fëmi ka. Ja nejse në pleqni s'ka veç. Ja, ja, u martu ajo, po haj se ja bojmë dy O, qysh. bali beq, Qyqi? qysh je? Mirë që A je mirë që a kipi që po Orë ke vërtet? motra për Gjermanisë, Ma bali prishe beq. gjumin po. Cila kjo mëre? Dona mëre. Dën? A, bali beq. O, po, zëti qysh je? Mirë, bre bali Jo, beq, dën, mirë. bre. Te? Ty bënam jem, shnash jem. Vallaj bre, hiq s'ko ke plak? Po thua? Hiq, i njëjti ko ke. Jo, për s'kam vak më plakun e këpë, sha po dollë. Qysh A po... pe një balin beq, a ke harru mare, hiq. Po te të gjarlaku. Që kjo për dika që edhe... Na i mëzata, na i. Vallaj vetë kallzu drejt Gjoni kom hjek krejt e tash me do biznese tjera po merr në ka pak me do harë të kash me do harë. Oh, Po me pak patundshmëria që shpjetojnë. E ka ndru veprimtarin krejt tash. Jo, do në kur i orti ej? Vallaj, erdha dje. Na i orë me burra me. Çfarë burri, bali beq, ai të thonë, s'kam burrën e single jam. S'ka burrë heq, a bali beq. Qa jeti? Single. Vet, vet, Vet. veç vet i bjen. Vet. S'ka burrë hiq. Po e veta de? Ja s'ka. Po vet. Po të veta, ku Po e ki unë e burrin? vet jam o Balibeq. Aha, ja ki me nejt heqa qysha. Vallaj për krejt, për gjithmonë. Qysh për krejt. Për të tonë, për krejt urdha. Jo veç për veti. Jo, për veti jam ardhur në kësireni, po po thom për gjithmonë kam me nejt këtu. Këtu në Kosova? Po, shkoj ma ne. Që, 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 që. Si është gurbeti për mu? Iranish. Po kthehen ka dal dal krejt. Kje, do mbrëvlet mojtë me kur e konë 25 vjeç bre. Kur e konë shku atëre. A, s'ka tash, jem rrit, jem bo burr. Qysh, që, qysh burr? Jem rrit, po du me thonë. A e bo madhe. Po, e madhe. Edhe që dresë, po, të qërkos o kalë. Ti? E, që, që, Na i grua, na i sen, na Si jemi djali i ri, qështu. pasha zër, YouTube e vetën, jam stash edhe në qasi farë, qysh tha, qysh i ta kje. Edhe Single. Single edhe une. Single ti, single unë. Jo, do. Nuk ka keq. Ti me kem të bollaf me ta kalushin që të me ke vllon tën. Se Po, jam kon interesun, Lul jam pa tonë me, a di se edhe ajo nonën që atje në Gjermani, e thejke, bile ja kom dhonë do pare, a din, për bilet. Ua, Ky tash po bëhej gare me mu, bëhet ja nona e Lulës u martu në Gjermani, unë s'po di mi ron fije valla, a di po më kallzu. ti, Kallzoj që u martu ajo moti. po, më e Se u më duket martu. Kjo ka bën hajgo, kush u Që martu? 7-8 muaj e martu ajo. Nona e Lulës. Po, mi ka katesh. tesh ajo unë. Po. U martu ajo. E qysh marr me, qysh me Lulja të marr pare për A pas ka Po ngull. haj se ja Lulja. bojmë diqysh, ja bojmë him kompenzim diqysh. Ë, i jepet ti Ta kalosh se s'po të marr vesh qysh. Po ta bojmë në i farë qore këshyrëm qysh me ja bo. A mi do mu, unë e ta gjoj një. Kështu, qysh ki qef ti? Po thu që ma gjona. E madhe, e trash, e bardh. E zez. Ju më duket ka këtë marr vesh me që pas këtë gjithë. Po, vëlla. Unë nuk dita kur gjohesh kur mi dha pare të më që dite valla. Qa mi mu, që ato e unë e tani të kallzoj. Po, Them pra ta kalosh djalo se Ja, ja, haj se të kompenzom në dy. Ja, ja, a mi mu, se ky shkon blen bombona. A mi mu. Kompenzom. qysh më kompenzua ta kalosh se s'po të marr vesh apo që ke farë punë tash unë pesho që ka ka kon dështim na thon. Tash unë e meta as anej, as me shehër, as me bareler. Po shkaj po folën me Lulën A pas ka telefon ta ngul thirr. Lulja, Qa ka bo Lule? ta ka ngul. Po shkaj po foli me Lulën Mere ta me i thirrin pare. telefon edhe tani të kallzoj qysh mi ja bo kësaj farë punë. Këshër se valloj diçka nuk ka puna mirë si të. E dëm bre. Kire, Valibeq. Vallahi që. Allah ila të pa burra. Po, vëlla. Koleg kokëm. Jena, vëlla. E dëm bre. Mujna më konë ma shumë, po, ty, ty, në ty. A më jep të pare? Do pare? Po, vëlla, do pare. Valibeq. Jo, më duhen vallahi për pare, s'po hije kom qëre. Ua, mi Pare, që sa shtë se lastikun ta kthej. Jo, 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 vëlloj ta kthej lastikun, më stanin pare t'i marr. Po ka dole son s'pe di halo as qysh as kon as qas. Kur ma ofër, s'më ke pas, Valibeq. Qa po thu duen? Ko me ta gjetën e po thëm. Ku, e- kush është ajo qysha ka du do të me Po pa? që o Balibeq. Ti nuk e ki kërkonin, unë se kam kërkonin. Pi bashkojna shpirtat. U duen qa tha ti mos e kjeshin hollë këse e kemi farë diference. Baja gënja 7-8 vjet nërmjet jenë. Dashuria nuk një mosh, Balibeqo. U duen që ma përbleve zemrën, po e vallohi. Tu kall zemra, po, alo ka mu tu Nuk kall. e ki kesh ti po s'po di valloj, jo bre se s'pranojnë valloj. Na s'jetojna për hak, Balibeq. Unë ju mësu atje jashtë, bëj çka du, dal ku du, njoftona me këndu. Njëjtin mentalitet e kam, as mustanin ti po kërkon. Jiv duen bre. Allah ila ki për i me. Wow, afro Balibeq, bre. Je. Qysh m'ja bo pra kësaj pune, po aty që ja kom dhonë lulës me një dresën, se s'jam kush e di sa pare, po Hajtë se janë nxjerrë jo në mustanin. janë nxjerrë. Po. Jo, vallahi duhet nuk jam unë kundër, po mos po thojnë tani hollë ku adin. Çka? Jo, jo, mustanin ti e hallkin lemi mu, ti rahata jene. Ti merru me mu. Qysh ti atë mërë me hallka? Po, unë merrna me ta, lejti çka folin, ti, kryesora na me konë mirë. Për tjerat mustanin Balibeq. Jo, duhet bre, të u për mërë se. O, Balibeq! O, hajde, hajde ta kalush, hajde. A fole me lulën, qa tha? Fola, fola Balibeq me Lulën. Qa tha lulja? Tha jo, mërë kina bo hajgare me ta. Qysh hajgare me pare ta kalosh, a? Thash. Po tash pa pare s'po ban kërkush hajgare o Balibeq. Qysh m'ja bo tash, unë ja kom dhonë pare, ta jam ka thonë si vjen ajo tash. Po të ardhë knej mu kujtu, ta gjeta zgjidhjen. Ti vet je Balibeq, apo? Po unë jam vetë, po vallai. Edhe nanushi këtë është vet. Allahu ftyrën ta marroft. E pse? Pse s'pe merr nanushi, ti vet, ajo Po vet. s'pe marr nanush. Ti, Aj, Jo, ste, mëre, kurva, pse jo. nanushin? Nanushi jo 4 vjet para meje, bre, oj, pshi. po s'ka gale për Ja. pak se kina këshyrë. Pse nanushin të ka mu? Qysh më në ti? Mu! Pse çka? Burri du të me konë shumë vjet për para grus. Mire ka qika, po mirë, po hatë Çka dorë. ki më ti kështu? Që a je më ti normal, a je normal që është nanushin? Nanushi s'ka mujtë me qu me kërkonin. Kon ti Balimbeq për veti me mora? Po, pse? Po ky është Alzheimer më ne. Së të më interesu, mu s'po të vetë kërkush sen. Po kjo Hajde. ka gjej që të bënëm llaf dhe Gjermani dhe i ka pos një 20 vjet Po. para kësaj naj. Gjerman. Po, Po Gjermant janë ma trojshëm më Balibeq, ti, Që që po Ja, të pse? në qitën poshtë. ti kilometrat kanë hec krejt. Që ka lidhja krejm, ai kjerëm. qërja, qërja musteqet, autostrad. Mos te që të letë mi pas. Hej, u kry kjo punë, mos o merr me nanushin ti. Çfarë të maja? Jo, pasha zoti ma para des se që e marrë në Ja. nushë, veç po të kallzej. Mos ma, që tash ma qele si të muhabet, kur ma hesh një tonë. Të Ajo të vjellë një kom plesni. Një kom dhe një mi dhe, që Po, sojna? dhe? Ju, Po, mre. kjo që ashtu është pse kem që mi pat 20 vjet. Kjo po të mirë, po, kjo ishte në rënë, në nushë me konë që është e interesuar e kish zet di tash në nushë. Na nushë në renë, më çka je... Hej! Çfarë nanushin re, s'po kqyren Po menet. kqyre të rani mos, kush është në rani, se hajde ti me supervise, ty me falëm me dënën që të bëllë mes me mirë, Po, ti da. vetë tha që të më dha propozim, ti mos këshër tash me na hup muhabetin. A, a dën? Po, valla. Mos më le me rraj. Ja, kur njet. A shkojmë me pim kaj kofe dhe bojmë llaf për këtë farë Shkojmë. muhabeti. A me dhe të fare? No, jo me veti s'ka maj, po ore ti më ore ti. A. Po, një me. A po dolëm me pi kofe? Dolëm me që pim po ka Shkojmë një- me pim kaj kofe. Ani, ani, po shkoni, Shkojna. shkoni. E qelëm këtë farë muhabeti që s'ja Shkoni, shkoni. Ja. Hajt, hajt, bën diçka. E, u që prish dyja e u prishën krejt. Qysh më në qika të reja me pleq. Kur gjë s'jam të marrë vesh. Ta kalësh, O, hajde nanush. e pse doli jam vetën? Po, me jeta që shtë vetë, lulja shkaj dej te frizerja, mi ndresh flokt. Balibeqke? Ku ke Balibeq? So, kena e ti pak e shkoj. Qa tha Balibeq? Po sharë ty be për me puni që valla, i kish i fellit fort. Çfarë pune ta kalësh? O Allah, i zdi të ne që të vesh krisi zilja, trak, trak, dola e këshyra kur Balibeq, se kisha po moti, e kish ndru me biznes e me krejt. Mos po shit ke lope e viqa kësi që i mirë ke, me të Ja, gjallë. ja, i ka, i e ka Ta të. tha me toka, e me banesa, me qësi sene. She, she. Po Allah, i tha dhe mi... Bë, tha e bec. Jo, aj, kejt beqa vetë. E qa tha? Do por, tha, ku me të pa ja dhonë lulës 250 euro mi dha. Tha, ka posën më, më qit lulja atë nonën e vetë. Qysh 250, për çka 250? Tha, 750 ja kom dhonë, tha dhe 250 kom pos m'ja dhonë, 1000 euro krejt. Qysh 750 e ka unë edhe 250, qëta është i dha ty për mja... Po dhe më dha, mi dha për atë nonën e lulës, që e ka rrejt lulja, që i kanë thona, s'desha kur gjën vesh mi dha mu. Se ka rajt po po këshyrë mja ndres punën me nëndë vetë. Beqes. Po jo martu më në nësë 7-8 muja, se dina? Kush më u martu? Nona lulës e martu që 7-8 muj, në shtatë tash 2-3 fëmijë koja. Që je të falë ta kalësh se po po dalë të kurë martu më re? Që 7-8 muj më në nësë. Qysh 2-3 mijë për 7-8 mujë ta kalësh a jetë një vete? Po tash sa hora pi bojnë, t'ja s'keni hiq ju martu, ha? Mi ka tesha u martu. Më i ka tesha u martu. Ku, ku pa lulja ka katranu ajo të e rajt becen të i thonë që ta qesën e vjen, nan, vjen nona pja tjetë. Valla, s'di që i ka thonë, vesh u bon nervoz fort, kur i kallzova që ju martu, po i thash, haj se ja bojmë dyqysh. Po s'ka vi mi kallzu ata kalësh zët të delemrist. Po qa kom ditën, ai në nësh ajo qashtu tha, erdh. Bilom thash, hajt, masi ti vetë edhe ai vetë, i thash për ty. Qa i the për mu? Thash pse s'pe merr nanushin o ti. U zot ti të varo, qysh me për nënë tonë mi thonë beqës? Po ti nanush U mo ti. steh për Allah, po kur për jetë vallahi, des, e besën se marra, e marrë mirë Po ti. jo, jo, mos ta nise, asaj tha për ty, nuk të marr për ty, ja. Po, Shi, pse qa ka më në që s'po marrë ka aj? po mo ti ti e pa burroj nanush ki nevoj, tash në pleqni, në i llaf, në i Me pas nevojën e kësha gjithë s'ki nevojë, ti më mnajt mu gati heq. Pse më? Shih ti, besës me thonë për nënë tonë, ti ty pasha zotë kërshit. Unë për të mirë tëndën e pata i nanush. Një me, Që tash të mu pas martu ishe, kishe rënu dhe disa vjetë. s'po du mu martu balmirja më ne. A një kënë në mu, a një besën. Jo, jo, hiq mos t'jetë marak, se as ti si pëlqejshe atina. Hiq mos t'i pëlqej as mu s'po jam. Ku me dëna? Dona shkoj me Balim Beq ju gjujt. Qysh me Balim Beq ju gjujt që e të Ju thonë ata gjujt kanë? vallahi bal dolën me pi kafe. Me kush me kënë me pi kafe? Bali Beq me Donën shkun me pi kafe. O je me të një vetën të qysh e ke lënë dënë me Balim Beq? Vallahi s'di asaj gjithë plesht i kam pëlqy apet dolën me ta me pi kafe ju pëlqeshin njëni tjetrit. S'merr qa vesh kur gjo u prap kjo dyje krejt. Mu i shkret e di qysh është dënë ajo, me në gjithë pret, ajo qysh i pëlqejnë ma të vjetër. Vallahi shkoj me Balin Beq ta me pi kafe. Ku, ku për neve? Edhe që kjo në ndë, o pa i myt me dorë tem, se lo ty ben kam nejt bashkë. Që kjo kërcënim më nanush s'ban me thonë ashtu se mujnë me të marrë policia. Ku e kërcënim? Me thonë ku mi myt të dy ti bjen kërcënim. O dhe të bje që atë dënë, dash kërcënim, dash që kërcënim, pa i myt me dorë tem, se lo, po ku, me, ku ke pa me ti dëna me, me Balin Beq? Vallaj vetë shkoj unë se thash bile mu që dita ajo e reja i vjetër i po do pori kish pas ai Bali Beq që kash një trës si ka po shkoj me ta. Si, Ja kopi pare dënë. Ja mor parët shkoj. U zot ti ftyrën ja marrëf, pas pat me kam po me beqen. Bilëm ti ma mirë me të ishe për shtat, po s'di pse s'po të pëlqen ti një me nanush. Që bo bo dal me qysh bo me për shtatën e me Balin Beq? Boll burr i mirë me ples, tamon burr, me musteqe. Ku, ku ti definitivisht ke rëshit. Pse me nanush? Ty Zvicra të ka bo bo dal. S'është kur gjatë jo shumë gjë normale Ku e normale? në Zvicër. Nuk jem këtu në Zvicër, në Kosovë jem. Po Të Allah. folin hallë Leti hallë që thonë ajo shkoj, ajo dona sa re shkoj e ti. Ajo hini paren, a? Hini pare në Allah nanush. Bërllak ka ka bo, ku, ku që më kallëzove ti? Ka ke ti, ka ke me atë Kër qarë. ka s'kesh. Ketë jenë tranu këtë shpi s'di çka me bo kështu.